Tregime nga Kurani, shkruar nga autorët Abdul Hamid Sehar dhe Seyyid Kutub, një seri me tregime fetare, me rrëfime për njerëzit që lanë gjurmë të mëdha në histori. Veprat dhe fjalët e të cilëve ndikojnë dhe sot në miliarda njerëz dhe do të ndikojnë sa të ketë njerëz mbi tokë. Porositeni tani këtë libër në faqen ton free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.